Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha shfrytëzoi qëndrimet publike të ish ministrit Arben Ahmetaj për të mbështetur aksionin politik të opozitës në lidhje me çështjen e inceneratorëve. Gjatë një konference për shtypën gazetarët, Berisha përsëriti se kryeministri Edi Rama është përgjegjësi kryesor për mënyrën si u lidhën kontratat për tre inceneratorët. Përgjegjësia kryesore për aferën e inceneratorëve ka vetëm një emër, dhe ai është Edi Rama. Ai është Edi Rama. Ai është Edi Rama. Përveç kryeministrit dhe zyrës së tij nuk ka njëri që mund të mbledhë në 24 orë 17 dokumenta nga zyrat e qeverisë. Asnjë tjetër. Berisha shfrytëzoi Ahmetajin edhe për të mbështetur akuzën ndaj kreut të Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Dhe Erjon Veliaj shkeli çdo ligj që ajo të bëhej realitet. Firmosi vendime që i takonin Këshillit. Sikur vendim i kishte marrë Këshilli, s'kishte marrë asnjë vendim. Fermosi vendime të cilat i takonin qarkut. Qarku s'ishte mbledh asnjë ditë. Ndryshe nga aleati i tij Ilir Meta, Berisha bën përgjegjës edhe Ahmetajin për çështjen e inceneratorëve. Se dje u hoq sikur është dorë jashtë. Jo, më nuk është dorë jashtë. Se ai ka firmos për fondin rezervë të Këshillit të Ministrave. Ka zbatuar një urdhër të paligjshëm. Por një javë para se gjykata e apelit të shprehet për bulën dhe logon e Partisë Demokratike, Berisha artikuloi akuzat forta ndaj Enkelejda Libejajt. Akti vetëm, ja saj gjykate, ja ti trupi është, të konstatoj, sa i që janë kohat është i sklavi mirë i Edi Ramës dhe s'ka asnjë legjitimitet në ankesën e tij. Të premten e ardhshme, gjykata e apelit do të marrë në shqyrtim çështjen e logos Partisë Demokratike, ndërkohë Ves Sali Berisha ka lajmëruar mbajtjen e një proteste, pikërisht në ditën që gjykata do të flasë.